mbështetje, me zi komplit me ardhë radha të onë. E kush ma mirë se ne studentët të fakultetit të produksionit, mundet me i tregu të mira që i ofron kolegji AAB. Dita ime fillon duke bërë punën praktike këtu në ATV, vendi cili ka hapësirën e rezervuar për studentët e kolegjit AAB. E pas punës praktike, shihemi në ligjërata. Unë jam Arta Ismaili, studentë në Fakultetin e Produksionit këtu në Kolegjin AAB. E drejtimi im, lidh më shumë punë se sa fjalë. Pjesë në festivalin ndërkombëtar është luajtur në versionin me gjuhën angleze. Për shkak e tash po e shohim stolin që e montova më herët. Po vazhdoj po e montoj edhe një storje tjetër e juve ju mirëpres në AAB.